6 trilion dollar. Është kjo shuma maramendëse e buxhetit të parë vjetore e propozuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Në planin e shpenzimeve përfshihet edhe një rritje e madhe e taksave për amerikanët më të pasur. Buxheti i MAIM ka në përbërje programe të reja sociale dhe investime në luftën ndaj ndryshimeve klimatike. All over the country. Në të gjithë vendin ne kemi kaluar nga dhimbja dhe ngjecia e një dimri të gjatë të errët në një ekonomi në lëvizje që rritet më shpejt se në gati 40 vjet, nga krijimi i anemik i vendeve të punës në muajt para se të merrja detyrën, te krijimi më i shpejt i vendeve të punës në 3 muajt e parë të çdo administrate në historinë amerikane dhe te rritja e pagave. Prioritetet kryesore të Biden janë infrastruktura, edukimi, kërkimet shkencore, shëndeti publik dhe përkujdesja ndaj fëmijëve. Natyrisht edhe në poshtja e pandemisë COVID-19 me anë të vaksinimit masiv të popullatës. Kam vendosur një synim ambicios për të vaksinuar 70% të amerikanëve të rritur, të paktën me një dozë deri në 4 korrik. Sot kur kam mbetur pak më shumë se një muaj, ne jemi në kuotën e 62%. 10 shtete tashmë kanë arritur nivelin 70% të vaksinimit. Ndërkohë buxheti i parë i Biden duhet të aprovohet nga Kongresi, ndërsa Republikanët e kundërshtojnë atë duke e konsideruar çmendurisht të shtrenjtë. Sipas atij plani, borxhi i Shteteve të Bashkuara do të shkojë në 117% të prodhimit të brendshëm bruto deri në vitin 2031, duke tejkaluar nivelet e luftës së dytë botërore.